Nga tropoja kryeministri Edi Rama, i është rikthyer debatit mbi valën e largimit të shqiptarëve drejt Britanisë së Madhe. Në takimin me fermerët, ai e konsideroi në kufitë normales dilemën për të qëndruar apo për të larguar nga vendi, në kushtet kur lëvizja e qytetarëve është e lirë. Shefi ekzekutivit e cilësoi të drejtë artikullin e një gazetare britanike, sipas të cilës njerëzit mund të ndalohen vetëm në komunizëm. Bëri shumë përshtypje një artikulli i një gazetare të famshme britanike që shkruan dhe lidhur me këtë debatin e hapur në Britani pas ndërhyrjes time në atë debat. Dhe thoshte vetëm vendet diktatoriale vënë në diskutim lirinë e njerëzve për të ikur apo për të ardhur. E sola këtu për të thënë që është e pamundur dhe nuk është drejt që t'i thuhet njerëzve rini këtu mos ikni sepse këtu është atdheu e tjerë e tjerë. Njerëzit janë në drejtën e tyre të marrin vendimet e tyre sepse shoqëri Zotit nuk jemi më në bunkerin e komunizmit që na detyronte të rrinim brenda dhe s'na lindte të hapnim as dritarën e më të hidheshim nga dritarë. Më pas, në një takim me qytetarët e Tropojës, kreu i qeverisë ka bërë publik vendimin që në muajin dhjetor pensionistëve do të jepet një bonus financiar prej 5.000 lekë të reja. Pavarësisht gjithë vështirësive, ne përsëri e kemi garantuar që pensionistët në fillim të muajit dhjetor do të marrin edhe një bonus mbështetje prej 50.000 lekësh dhe me buxhetin e ri kemi garantuar që edhe vitin e ardhshëm të mbështesim përsëri, qoftë me rritje pagash, qoftë me rritje pensionesh, qoftë me rritje të ndihmës ekonomike, qoftë me rritje të mbështetjes. Kryeministri nuk u kursye në sulmet ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Seli Berisha, pikërisht në vendlindjen e tij. Rama tha se presidenti rus Putin kërkon rrëmuj në vendet e NATO-s dhe protestat e Berishës synojnë pikërisht qëllimet e Kremlinit. Putini kërkon që në vendet e NATO-s të ketë rrëmuj. Çfarë po kërkojnë këta? Rrëmuj. Rrëmuj. Sepse zgjedhjet janë në maj. Çfarë do të thonë kjo? Ne do vim, do marim zyrën, do marim qatin, do marim balkonin. Hajde një njerëz qori. Çfarë do të thonë kjo? Mendoni që është palidhje? Jo, ka shumë lidhje. Se për të marrë do marrë noc rrokun. Problemi është që Shqipërisë i bën një dëm të madh. Në takimin me qytetarët tropojan nuk mungoi një incident. Me sa duket një qytetar kundërshtoi Ramën, e në këto kushte, ai u nxor jashtë sallës. Meni përcilleni, të lutem tani. Tani këtu u ekzagjerua tani. Meni përcilleni tani. Hajde, e marrove detyrën, tani shko ke foltorja. Hajde. Hestesh. Ulu, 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 ulu. Hajde, ulu. Mani se po lëshu dër bia i se do të vetë.